Të nëruar të leshkuas, assalamu alaikum. Tashmë, si që dini, si çdo të hënë mbrëma, do të shoqërohemi edhe sonte me emisionin Përvoja që frymëzojnë. Në dy emisionet e para së hyrje kemi folur për rëndësinë e përvojave si një nga mënyrat e ndryshme të mësimit, si dhe për përfitimet praktike nga përvojat. Ndërkohë sonte, me Hoxhën Isramën, inshallah do të flasim për leximin. Duke qenë se fjala e parë që ka zbritur është lexo, përfitimin praktik nga përvojat do ta fillojmë pikërisht me leximin. Hoxh, selam aleikum dhe mirëserdhë. Aleikum selam, mirësegjë. Hoxh, na tregoni fillimisht pse është e rëndësishme të trajtohet përvoja në lexim. E tham se ka edhe fjala e parë që ka zbritur është lexo. Pse pikërisht zbritja në libri të shenjtë fillon me fjalën lexo? Cila është rëndësia dhe urtësia gjithë kësaj? Fillimisht Allahun e falenderojmë dhe vetëm për të ndihmën dhe falë kërkojmë. Ndërsa shkaku që kemi përgjithë që të fillojmë me leximin, pa dyshim se është indertuar në shumë arsye dhe në shumë shkaqe. E para është se Zoti Gjallë Gjallaluhu në Kur'an ka përmendur regula, dispozita dhe aty janë trajtuar shumësime dhe janë trajtuar kuptimet shumëta. Por Allahu Gjallala ka vendosur që pikrisht fjale ati të njës me fjallën ikra, leza. Dhe kjo janë me kuptu dhe ndërtuar se gjithë shka që ne dune me ndërtu, gjithë shka që ne dune me arrit, piknisja aso është lezimi. Dhe nëse dëshurëm për shumët të këthejemi asoj që neve në bënd të privilegjuar nga krizet tjera që është arsua dhe mendja jonë dhe besimi jonë, atër do të shumë se gjitha këto realisht janë të kushtëzuara me lexim. Do të thotë, mendja e njerëzit është një lloj guri që bluan, sikurse guri i mullirit. Dhe ai duhet të bluan informata për të nxjerr pasaj përfundime dhe konkluza, që njeriu në bazë të këtyre informatave pastaj të krijon bindjet e tij, qëndrimet e tij, fjalët e tij, veprimet e tij e kështu me radhë. Dhe në momentin kur njeriu nuk e ushqen trurin e tij, mendjen e tij me këto informata përmes leximit, atëherë padyshim se këtu tashmë nuk bëhet fjalë për një ndalje të këtij procesi të bluarjes, sikurse do të ishte të thotë njeriu nuk e di. Por e keqja e kësaj është se njëu vazhdon me tutje me bluari, por së radhë tashmë diçka që nuk prodhon bindje, jo dije, jo njohuri, por njëu tashmë bëhet peng i shumë iluzioneve, imagjinatave, besytnive, thashëthëmeve, hamendjeve e kështu me radhë. Prandaj që të funksionon si duhet mendja e tij dhe të bluan si duhet atë ushqimin e duhur për të prodhuar grurin e jetës për të, në këtë rast ato bindjet e tij dhe qëndrimet e tij, padyshim se kërkohet që ky ushqim të vendoset në këtë mulli të bluarjes të quajtur truri dhe mendja e njeriut përmes leximit. Dhe gjithashtu edhe besimi i njeriut. Nëse nuk është i orientuar dhe nuk është i ndërtuar mbi bazën e leximit dhe njohurive, atëherë padyshim se është më tepër i natyrës së besytnive dhe thashëthëmeve, saqë është i ndërtuar mbi bazën e një tërësie informatash që janë përputhe me mendjen dhe logjikën e njeriu. Pra vetë imani forcohet duke marrë informacione përmes leximit. Patjetër, dhe Allahu xhallahu ala me nismën e libët ti me fjallë ikre, dërgojnë mesaj të qartë edhe arabët të asekua dhe të gjithë popëve dhe në ditë në gjykimit. Se bëhet fjallë për një fej që nuk një besutni, nuk ndërtohet në para gjykime, nuk ndërtohet feja jonë me trashëgimi, po ndërtohet me bindje cila vijen nga leximi. Prandaj edhe është fjala e parë lexo. Pastaj ka shumë ajete në Kur'an ku Allah na fton për meditim, që të reflektojmë mbi bazën e njohurive tona, mbi bazën e hulumtimeve tona, mbi bazën e shikimit ton, shëtitjes sonë për botë, e kështu me radhë ku ne realisht nxjerrim përfundimet e duhura
analizojmë gjërat, te kalojmë krizat tona, zgjerojmë diapazonin ton të njohurive përmes asaj që quhet lexim. Andaj gjitha këto dhe shumë tjera na bëjnë që gjithmonë të fillojmë nga leximi, nga sa është piknisja e çdo formimi, është piknisja e çdo arritje dhe çdo suksesi, fillet i ka tek leximi. Po, hoxha, pa rëndësinë pse është e rëndësishme të lexojmë, pse ka filluar madje shpalljet me këtë fjalë, por na tregoni prej ku duhet të fillojmë raportet tona me leximin. Leximi është një term i gjerë, do të thotë që dhe është një proces që kryhet në dimenzionet të ndryshme. Mirë po, aje që e simbolizon leximin dhe që është në gusht i ndëllin me të është libri. Prandaj edhe Allahu Xhallahu Ala e zbriti librin dhe aty tha lexo. Për të reguar leximin e ngusht mes fjallës lexo dhe proces e leximin dhe vetë librit. Njëri mund të lexon edhe librin i cilë është i natyrës, ku nuk ka shkronjë aty, ku aty nuk ka fjalë dhe fjali, por aty ka argumente, ka fakte, edhe aja është një lloj libri, edhe natyra është libër ku njeriu lexon dhe atje bindet për madhështinë e krijuesit dhe bindet në njohurinë e Zotit Xhallahu Ala. Mirë po, mbetet gjithmonë libri i zbritur, Kurani, dhe libri i shkruar, mbetet gjithmonë esenca dhe baza dhe piknisja e çdo procesi të leximit. Prandaj edhe ne dëshirojmë që leximin ta trajtojmë fillimisht nga këndi i librit. Qasja jonë pozitive dhe konstruktive përballë librit do të nënkupton pjekurinë tonë edhe në procesin e leximit. Patjetër. Është çdo libër i mirë apo edhe tek librat duhet të kemi kujdes të bëjmë përzgjedhjen? Dhe nëse po, si duhet ta bëjmë këtë përzgjedhje? Mbi çfarë kriteresh duhet të ndartojmë leximin tonë dhe përzgjedhjen e librave? Vëllai i nderuar, nëse për shembull shikojmë në të kaluarën, njerëzit në të kaluarën flasë nështë ta për neve, nuk kemi pas të rritë matë leximit, për arsyet shumëta. Ma dje edhe statistika flasim edhe për një nivel të lartë analfabetizmit, fatkecisht, të mëskuarët në për shkolla, që përshka këse ka mungu shkolla në gjuhën tonë, pastaj varfria, pastaj rrethon e shumë tjera. Literatura, pak, dhe, pa dyshim, dhe do më thonë, janë bërë analiza pëse njerë nuk polezojnë dhe kanon përfëndim se për këtë. Apo. Sot mendoj që njerëzit lezojnë, mirë po prapë nuk e kemi atë efektin e kërkuar nga leximi. Pse? Pse njerëzit gabimisht lezojnë. Pra nuk, po thoni se nuk lezojnë ato që është duhur, ato që kanë nevoj. Jo të gjithë, por në mas të madhe njerëzit lezojnë gabimisht. Mm-hmm. Fillimisht, do të thotë, njerëzit sot ku e kanë ngritur nivelin e lezimit, do të thotë, nga jo përqindje e madhe e mos lezuesve në të kaluarën, në një rritjen këta lexues, sot që është, kush e ka rrit nivelin e leximit, fatkeqësisht nuk është rrit nivelin e leximit përmes librit. Pa. Por më tepër është rrit nivelin e leximit përmes rrjeteve sociale. Njerëz lexojnë Facebook, njerëz lexojnë Twitter, në internet, atje ata informohen. Dhe keqja këtu është se tashmë njerëzit nuk lexojnë çka kanë nevojë, nuk lexojnë atë që ju duhet, por atë që ju servohet. Dhe nuk janë më veti atyne. Nuk janë ata më ata që e formojnë vetë atyre, po formojnë nga duar të shtira nga jashtë vetë atyre, e kush e di nga ku vinë këto duar. Do të thotë, libri është mundësi për të përzgjedh profilin, natyrën, për të përzgjedh temën, e kështu me radhë. Madje edhe autorin e përzgjedh përmes librit. Dhe e njeh autorin, duke njoft autorin, e ki një bindje dhe rahati për balla asaj që po lexon. Por këtë nuk e ke në rrjetet sociale, nga se nuk e njeh autorin, nuk e din kush e ka shkruar, nuk e din saktësinë e kësaj. Megjithatë, interneti është bën një referencë fatkeqësisht e madhe që po thith vazhdimisht lexues të shumtë. Dhe ata po mjaftojnë me këtë lexim, ku e lexove në internet, ku e dëgjove në internet. Kjo është referenca po. Kjo është referenca. Do rrallë herë po dëgjojmë njerëz që po e lexuan këtë libër, e lexuan këtë vend, do të thotë të shkruar. Shumë më tepër po. Shumë më tepër do të thotë në internet, nuk po flas për libra elektronik. Që edhe janë version i librit, nuk kjo diçka tjetër. Mirë po, shkrime, fjalë, thënje, debate, diskutime, që do të thotë, ndoshta nuk përkujnë me interesin tem, me nevojët e mija, nuk më plësujnë mua, nuk e di kush i ka thonë kështu, e kështu më radhë, dhe këtu ndodhin gabime. Në nën tjetër, edhe zhvillimi i madh i industrisë e botimeve, ku tashmë nuk shikohet në librin si një borim i informimit, edhe i formimit, edhe i përmirësimit, por si një borim i përfitimit. Do në shohë për shembull shpesh edhe përkthehen libra, të cilat
nuk përkojnë me realitetin ku ne po jetojmë. Nuk i përmbushin kërkesat e lexuesit autokton të këtij vendi. Por është se është libër që ka korë sukses në vendin ku është botu, në vendin ku është shkruar dhe ose autori gëzon autoritet të madh dhe mbi bazën e kësaj sillet tek ne. Dhe kjo bashkëton pastaj konfuzionet moja, por shkakton keq kuptime, gazet bie ndërsa me kuptimet e vendit tonë, me traditën e vendit tonë e kështu me radhë. Dhe gjitha këtu janë probleme që kanë bënë me leximin. Dhe gjitha këtu na detyrojnë që ne të jemi të kujdesshëm në përzgjedhjen e librit. Ky libër realisht që ne po e përzgjedhim me lezu, a është në përputhje me nivelin tim intelektual? A është libër që do t'i plotëson kërkesat e mia? A jam un ai që e ka targetuar autori kur e ka shkruar librin? Edhe kjo është më rëndësi. Pastaj gjithashtu ky libër që unë po e lexoj, a është i legjitimuar nga referencat e mia të besueshme se ajo që është në këtë libër është e dobishme dhe është e mirë e kështu me radhë. Prandaj është shumë më rëndësi në procesin e leximit do thotë që të kemi kujdes në përzgjedhjen e librit që do ta lexojmë. Pra hoxha po thoni se lexuesi mund të joshet nga titulli, nga fama e vet autorit, populariteti që është krijuar i librit, siç janë shpesh herë librat bestseller apo ato që janë shitur, më shumë ti vet lexojnë edhe diçka që madje nuk kanë nevojë për të dhe mund të mbeten mangu ndoshta në profesionin e tyre për të cilin gjithsesi do të kenë nevojë shumë. Po tjetër, për shembull, librat kështu e kanë bestseller. Po. Më i shitur, po jo më i lezuar. Ka dallim. Njerëz mund blejnë për arsye të caktuar pse blejnë librin. Po nuk do të thos ai ka përfituar nga ky libër. Mund të jetë për shembull shitja e tij si pasojë e reklamave, si pasojë për shembull e mënyrave të caktuara të marketingut të bërë. Për shembull mund të jetë se e ka dhënë një vlerësim për atë libër, një yll i shquar dhe njerëz të kanë vrapuar tamam pse tash po e lexon ky yll i ndonjë për shembull i estrados i kujt di çfarë, apo mund të jetë shumë tërheqëse ndonjë përvojë vet autorit dhe kjo i tërheq pastaj lexues, po jo domosdoshmërisht mund të jetë mirë ajo përvojë apo e dobishme. Patjetër, dhe këtu nisën të flasim për librin e vlerësuar, për shembull ka shumë përvoja që mund të shërbimet tonë lidhe me përzgjedhjen e librit. Patjetër. Kam lexu dhe kam dëgju përvoja të njerëzve të mençur që janë të njohur si edhe shkrimtar dhe autor, por edhe si lexues të mëdhenj të kohës tonë bashkohore. Dhe përvojat e tyre thonë kështu: kur flasim për përzgjedhjen e librit, mos e përzgjedh librin duke përdorur si kriter vetëm emrin e autorit. Autori është një kriter, por nuk është kriteri vetëm që e përcakton se ai libër a do duhet ty apo jo. A do të thënë ka shumë kur bie vetë autori. Po. Njerëz më përvojnë thonë kështu. Jo çdo autor i mirë shkruan gjithmonë libra të mira. E vërtet. Dhe jo çdo autor që nuk është i mirë ose i shquar shkruan libra të dobta. Mund të jetë kundërta. Mund të jetë libri i dobët që nuk mund ta përfundosh bile, apo deri në fund të lodh nga ndoshta ajo thurja e lodhshme, shëtitja në përreshta, prat më marrë dobi, po nuk e gjenë ku është ta dobi, ku është ta interesit, që vijë nga autorët mëj. Mund të libër shumë efikas, shumë mirë, po nga autorët që nuk janë të njërë. Prandaj nuk duhet të jetë kriter i vetëm i vendosës për me libën emni autorit. Kjo është e para. Edhe pse kjo është kriter më rëndësi. Pa tjetër, gjithësësi. Por jo i vetëmje. Ajo që duhet të jetë gjithashtu kriter i blerës libet është nevoja ime. Pa. Për çfarë kam nevojën? Për çfarë kam nevojën? Për shembull, nëse unë jam prind, apo jam prind, dhe tashmë kam fëmijë të vegjël, ma më duhet një manual i shkruar se si më eduko fëmijët. Dhe në këtë e kërkoj. Dhe nuk shkoj unë në panel libra të Brelli, Vërdolla, atje, shikoj çka ka tre, ato tre mund të jenë shumë të apo jo për mua. Unë kërkoj për shembull, si shembull, kërkoj librin për edukimin e fëmijëve. Nëse fëmiu për shembull ka problem ngjesh në mësim, tash në kodet e edukimit mund vjen diçka ende më konkrete, si për shembull me motivu fëmijën tim për lexim. Mund të jetë fëmiu im për shembull arrogant dhe mund të jetë kryenaç, ka libra që flasin si duhet me drejtu fëmijën që është pak më arrogant për shembull, ose është i tërhequr për shembull, nuk është shumë i socializuar, komunikativ, e kështu me radhë. Andaj duhet të shiku për sa duhet problemin tim. Unë kam kët problem dhe mua duhet kët problem me zgjidh. Andaj kërkoj
si kurse më shkon banatore. Po. Ti kur shkon banatore nuk blen ilaçe që është. Nuk na duhet ai. Ose kur shkon në market, nuk blen gjëra që janë josh aty, se nuk duan. Po. Ose që janë prezantuara, por blen atë që të duhet. Vetëm pasi të na mbetet kohë lirë apo mund të lexojmë për të shuar kurreshtjen ato që mund na interesojnë. Jashtë nevojës sonë. Ajo diçka tjetër, mirë po flas për me kriju një bibliotekë konstruktive, se na nuk kemi aq para që me ble për Po do fillimisht me shfrytzuar një buxhet normal, se buxheti është i kufizuar. Gjithsesi, ti po të kishe edhe bankat e dunjas më pas në posedim, librat i shtirën ato. Se ka shumë libra, edhe njerëz që blejnë libra dhe kanë pasur me libra e dinë se sa është e kushtueshme ndjekja e trendeve të vazhdueshme të botimit të librave. Mirë, po njeriu duhet me u përcaktu në atë që i duhet. Pastaj gjithashtu duhet të u përcaktoj për nivelin çështë. Ndoshta më duhet me ditë për shembull informata të përgjithshme për histori të caktuar. Po jo më bëj ekspert historisë, më shkoj tash me libër 20 vëllime atje, po nuk duhet. Ajo është e mirë, ajo më duhet më këtë tim, po niveli i trajtimit të kësaj teme në këtë libër nuk përputhet me nivelin tim. Andaj këto janë kriteret që janë më rëndësishme me pas parasysh. Niveli im, nevoja ime, mangësia ime që duhet më plotësu, pastaj më kalu edhe tek libra të sa të ndikojnë në profilizim. E qartë, hoz, e përmendot bugjetin. Qëfar prioritetit duhet ketë blerja e librave në organizimin e bugjetit mujort një familje? Sot njerëzit në mas të madhe, fatkeqësisht, nuk e parashohin në hargjimet e tyre bugjetore. Nuk është pjesë e shpenzimit. Nuk është pjesë e shpenzimit për të planifikuar blerja e librit. Dhe kjo është shumë keq. Domthonë ne planifikojmë madje edhe argëtimin, edhe daljen, edhe pushimin vjetor, mirë po nuk planifikojmë blerjen e librave. Dhe kjo është e keqja, dhe kjo është mangësi. Ndërsa në shtetet e zhvilluara kjo planifikohet. Dhe njerëzit përcjellin, domthonë, edhe lirimet e librave, sikur se përcjellim na lirimin e artikujve të caktuar shqiptar ose veshmbathje ose kështu me radhë. Po, ne ndjekim këto. Por bota civilizuar, bota zhvilluar, njerëz të përparuar ndjekin, do thotë lirimin e librave, botimin e librave, planifikojnë se me këtë sasi caktuar të buxhetit mujor ose vjetor do të bëj libra e kështu me radhë. Andaj mendoj që duhet që të planifikojmë në kohë të buxhetit që kemi me libra. Ka se blerja e librave është një shan e drejtpërdrejt e një vëdije shoqërore, e një pjekurie që na e demonstrojmë përmes blerjes së librit. Një njeri tregon, ai është nga lindja mesme, do dhe i ka tregu përvojnë e ti një miku ti, që ajo është një nga djetarët e ati veni, dhe thash ajo djetarë nëmesh e tregon këtë publikisht para publikut e ti, dhe thëtë kështo, thot, një ohërmi i imi ka qenë në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, thot, edhe kur u këthyje, tha, ka me tregu diqka që kur s'ke pas, s'ke një diqka ashtu, apën. Po flasë për konë bashkore, se në të kaluë musliman kanë qenë largë me këto punë, po tash fatkecisht në ka ndodha ja që s'është paramenua, s'është prit, që të bim din këtë nivel të ignorancë dhe të pa interesimi për liber. Dhe tha, miku që ishte të aj në Shtetë e Bashkuara të Amerikës, më tha, sot do të shkojmë në një vend, ki mu që ditë ku përshkojmë. Tha, mu duke si me shku nështë në event turistik, me pa diqka, në i muzeja, ku e diqka, tha dhe shkum në librari, ku shite në libra, thamë. Dhe përëmëna, tha, veni ku paguaj i libri, do më bëje pagesa atë, do më onë, ishte përshamu këtë ven këto. Nësa pre aty, një radh e gjatë njerëzësh, dhe në fund dyqanit, pritin në radh me pagu librin, që këshim li. Pastaj tha nuk u mjaftuan me kaq. Radha u ngjit në katën e dytë. Kaqë. Po, pritën njerëzën para turmë me gjatë njerëzit me prit me blin libër. Tha te na, kështu veç kur hapat në restoran ka kallavllak. Njerëz presin me shkum me hunger të fortë ose çfarë kanë përgatitur ose kur ka trend i ri po. Ose kur ka lirime të tësha kështu me radhë. Dhe kjo është më drejt një shenjë që jep me kuptues se ku kanë shkuar njerëz të civilizuar dhe ku ka shkuar bota e përparuar dhe ku kemi mbetur ne duke u krahasuar pikërisht me librin. Ndërsa të kaluarën ka provojt shumë ta që djetarë tonë me dhverit dhe në shembuj më rëmendës në qështën e blerës librave. Imam Maliku, Rahimullah, Malik ibn Enes, djetari njohër dhe njërin nga themeluasit e katër medhebeve, Malik ibn Enes, thuhet për te që e ka shqit kulm në shpis, ka mbet pa kulm për me bli libra. Një nga djetarët i duhej një libr me e ledzu, po nuk e kështë e mundësin me e bli. Pa. Dhe duhej me u regjistru në një bibliotekë,
ku aty duhet me pas mundësi me pagu për mund me rezu librin. Pa antarësimi të tillë. Ai nuk pat mundësi me antarësu me para, as nuk pat mundësi me huazu librin me para, nuk pat mundësi. A din çfarë bëri? Tha ka mundësi unë do të thot me qenë pastrues i kësaj biblioteke, unë e fshi mëngjes dhe nakşam do të thot e fshi një javë dit atë sa më duhet me rezu këtë libër. Dhe pranoj kompenzime për të përfituar lezim. Çka din këtë mas, u bë pastrues, ai ishte dietar. Një po s'kishte mundësi në nivelin e pastruesit vetëm sa për të lexuar? Po. Tha, "Ky libër më duhet me lexu, pa këtë nuk ka mundësi, më duhet. Ky libër më lexu duhet një javë, 10 ditë duhet. 10 ditë am leon unë pastroj. Më gjas bramë bën pastrues me lexu këtë libër." E bukur. Imam Buhariu rahimullahu, rrazë të shumta. Imam Buhariu rahimullahu, dietar i njohur dhe një nga autorët e librave më të sakt të përmbledhjes së haditheve të pejgamberit alayhi sallam. 3 ditë mungojnë xhamat. Begim, nuk dul xhamat hiç. Kjo është e pasakonshme. Cila është arsye? Para më në mos më doni rin xhamat me fal namazin, kjo është e pasakonshme për ta. Ata nuk dalin në ikindi, ama na kshëm dal. Ama 30 nuk po dal fare. Nuk e din çka është arsye. Nxënës se ti menduan se është i smur. Apo edhe hajde për shkak me vizituar njërin se është diçka pa e pasakonshme që mos më dal. Kur vdo në shtëpi, nuk peshoj njërin. Kur ai ishte fshehur pas një do të thotë qoshin shtëpi atë sigurisht më thon një krevat, ishte mbshef atje dhe ishte mbështjellur me mbështjellës me ato që do të thotë jorganin e tij. Po. Ishte mbështjell. Dhe u thanë mos ofroni më tepër se s'kam tesha. Para më na. E thon ku i kiteshat? Tha keç ka pata ishita për më shumë me bletë disa libra se më duheshin. Para na literat personale i ka shit. Kjo ishte sakrifica për të arritur te libra dhe leximin. Unë po them se s'kam nevojë me ishita skapucat mes me çorapa, as teshat, por luksin pak më zvoglu. Ndoshta telefonat pak më pas, nëse veç si kena mundsi ndryshe, pak me zbrit çmimin e telefonave apo ndoshta tesha më luksuese, madje ndoshta të dalim për kafe, në për pasqëri kështu me radhë, që me qen më kursimtar këtë drejtim për me kriju një bibliotekë në shtëpi, për me pas libra, me ble libra, nga se libri është me të vërtet shenjë e pjekuris, shenjë e dashuris për familjen tënde. Dhe mendoj që në kodrët të kësaj, nga përvojët e mira në qështë në libra është edhe shumë njerëz në të kalumën kanë konzru nga dhuratë më të mëdhaja, më të mira, mi aqunë i libra. Sot për shkakun nuk i bën përshtypje mja blen libër. Ja, çat ka pruhet dije për banesë. Ti i libër çot i kesh pruhet diçka. Për shembull apo. Më gëzu, do të thamë atë përse më të blej kurse diçka. Libër ka blej. Ka libër është shtrajt. Ai që të cil libër dorat ai ta dot mirë. Andaj kjo është një kulturë që duhet ne ta kultivojmë si shoqëri. Blerjen e librave që të ndajmë edhe nga buxheti, madje edhe nga ajo që ndoshta mund ta privojmë veten tonë nga luksit caktuar, s'po flas me prek nevojat tona ose domosdoshmëri sikurse te Buhariu ose te Maliku. Kjo është nivel pak më i avancuar, por po flas si njerëz të rëndom, duhet që me të vërtetë kemi planifikime buxhetore për të shpenzuar edhe në libra. Po, shkurtimisht kur jemi tek leximi, duhet ta përfundojmë leximin e atij libri dhe të mjaftohemi me një lexim apo për të përfituar sa më shumë duhet ta lexojmë edhe më shumë se sa një herë. Tash po futemi në përvojat e leximit. Kjo do të jetë bajg interesant inshallah, po mendoj që duhet mi kushtu më tepër se një emision që të flasim se si duhet lexuar, si përfiton një njeri nga leximi ose më radh mirë, po. Pasi jemi tek libri dhe leximi, disa njerëz ka herë mendojnë se njeriu këtë bibliotekë do të merzu. Andaj vinë nga njerë, përshamë njerës mosafert edhe të une, mund në shkot dikosh edhe e shonë një bibliotekë aty e bajgëm libra, thonë, a krej që tu i ke lezua? Përshamë, dhe fërë. Duke mendu se gjithë s'ka duhet faqe për faqe mu lezua. Gjdo liber ka të rëtin posaqem. Andaj, ka liber që i qasër për studim, ka liber për lezim, mirë po. Duhet njëri me pas libra të caktuara, të cilat, domethënë, i lexon disa herë. Po. Për këtë arsye nga filozof i njohur ka thënë, harova tash emrin se ka harova subhanallahu. Po më rëndësisht është një filozof nga filozofët e njohur, tha ka thënë më mirë me lexu një libër 3 herë se 3 libra nga një herë. Nga se kërkohet të përfitojmë nga libri. Po. Kërkojmë që të marim mesajnë ati libri. Do shta herë në pa nuk e kemi kuptuar si duhet. Pa tjetër. Pas ta e plëtsojmë këto mangësi. Këtu edhe kjo është, po edhe asyje tjetër është edhe do të të përvoja. Kur herë në parë lexoj
domthon nuk kam shumë përvojë me këto informata. Herën e dytë tash e kam një far një lloj më thon bagazhi të informatave të caktuar që më ndihmojnë më lehtë me kuptu pa. Edhe më tutje mesazhin ose edhe pikuria. E kam lexuar këtë libër para 5 muaj, po tash kanë pas zhvillime, ka pas gjëra të caktuar, tash më ndihmojnë ato me kuptu edhe më mirë librin. Për këtë arsye un kam takuar nga dietarët, pa kjo është përvojë, domthon të thonë se e kam një libër, për shkakun që flaj me të. E ndaj krevatin me gruan time së bashku me këtë libër. Ai është gjithmonë i pranishëm në mesin tonë, për shkakun. Do para më njëri flan me këtë libër, nuk i ndahet kurrë, nga se gjithmonë kanë me e lexuar atë libër. Kam takuar dietar të tjerë thon kështu për shembull, ka disa libra, thotë i përfundoj çdo 3 ditë deri në fund. Ka disa nuk kalon muaj pa e kryer nga një herë apo. Sikurse Kur'ani bëj hatme. Lexoj vazhdimisht apo. Ka se janë të tillë, do thotë informata që ato japin, tema që ato trajtojnë, të bëjnë që asnjëherë mos të pavarësohesh prej tij. Apo nga se gjithmonë ke nevojë ti kthehesh, ti shqyrtosh, ti shikosh, ti konsultosh për vuajtje atë libri e kështu me radhë. Andaj duhet të jemi të kujdesshëm që ka libra që nuk do të mjaftuar e komplezuar një herë apo gjithsesi. Po do të mëzu disa herë. Andaj shoqëni me libër është një shoqëni jetës. Nuk ka shoqëni i përkohshëm, nuk ka shoqëni sezonal, nuk ka shoqëni për shkakun periudhë të caktuara kohore, kur kam qenë i lezojsha. S'duhet me kohë kështu. Ose kur kam pas kohë lezojsha, ose para se u martu bagre lezojsha. Nuk një kësi faza leximit. Shoqëni me libër nuk një kësi faza. Është shok i jetës me plot kuptim të fjalës. Nuk ka pensionim nga libri. Absolutisht. Dhe në momentin kur ti nuk je në shoqëri me librin, dije se ke humbur shokun më të mirë. Pra hoxhë po thoni se ka libra të cilat duhet të studiojmë holësisht dhe të lexojmë vazhdimisht pa marrë parasysh sa herë kemi lexuar dhe ka libra të tjerë të cilët mund të çasemi vetëm atëherë kur kemi nevojë për një informacion të caktuar. Shikojmë kapitujt dhe kur e gjejmë informacionin, e marrim atë informacion që na duhet dhe konsultojmë vetëm kohë pas kohë. Për shembull te ki fjalor të ndryshëm. Në vërtetë. Ata nuk lexojnë fillimin deri në fund. E kam lexuar fjalorin. Po, e gjejmë fjalën që na duhet. Po, e merr fjalën, po duhet të vazhdojmë tutje. Ai është për, është referencë e caktuar fjalorit për shembull. Patjetër. Si shembull konkret. Pa. Ka libër për shembull që është e profileve që ti nuk je në të përfaqësuar. Ama të duhet për shembull për me undihmuar profilin tënd. Unë për shembull lexoj një problem të caktuar që kërkon një qendrim fetar. Mi po ka të bëjë me medicinën. Ka të bëjë me kimin, ka të bëjë me biologjinë. Ka të bëjë me ekonominë. Dhe më duhet më kthy në libra ato i kam. Po. Po nuk i kam ato si referencë të vazhdueshme që unë më kthy ato. Ama i kam plotësuese, se më duhen ato. Gjithsesi. Më kthy ko pas ko. Nëse i kam disa libra që janë bazike, që në to unë vazhdimisht hesi. Dhe këtu po. Dhe ne do të flasim shumë të armë për vlojet e leximit dhe do të qartësohet pak më tepër për shoqërinë me librin. Se varësisht cili lloj i lexuesit je, ashtu pastaj edhe e ke shoqërinë me librin. Nëse je lexues i kësaj kategorie, atëherë shoqërinë me këtë lloj libri është i kërkuar për ti, i vazhdueshëm me këtë është pa. Për shembull me karakter plotësues e kështu me radhë. Gjithsesi kur jemi tek përvoja të leximit, ne kemi zhvilluar disa intervista, do të ndjekim edhe intervistën me profesor Milazim Krasnicin, si edhe disa intervista të tjera me qytetarë të ndryshëm të Prishtinës. Propozoj të ndjekim këto intervista, pastaj do t'i komentojmë shkurtimisht këto në studio. Atëherë të nderuar televizikues, ndjekim disa intervista lidhur me përvoja të leximit, pastaj rikthehemi në studio. Zotë Krasnici, që fillim e isha mund nga thoni cilja është përvoja juaj në ledzim? Përvoja ime me ledzim, që kur mbaj mend, po thuaj se unë kam qenë i lidhur shumë me ledzimin, bile se po të pysni në fshat 20 e vjetër që më kanë mbajt mend që kur kam qenë fëmi, shaja, se me thonë për një, ka qenë a ideali që mërë të libra me vete, sepse unë edhe kur kam shku në malë për shemëll, ose në fushë, gjithmonë kam pas në një libër me vete. Pasionin leximit e kam marrë pra shumë herët, ajo pastaj më është lidhë dhe me pasionin që kam pas për të shkruar poezi, për të shkruar tregime, ashtu që lidhja ime me leximin që ka fillimi ka qenë organike, dhe edhe sot e konsideri veten më shumë të një lexues i pasionuar, por edhe një lexues profesional, për shkak se pastaj unë kam studiuar letërsinë, kam magjistruar dhe doktoruar në shkencat filologjike, të cilat janë të lidhura kryekëpët me literaturën, ashtu që në farë mënyrë mund të them jeta ime ka qenë lidhur me librin, me leximin, po ashtu edhe për shkak karrierës akademike,
unë jam i detyruar që të lexoj vazhdimisht. Mas pari, unë besoj që këtë ma ka mësu Zoti i gjithë më shershëm, se ka qenë shumë i mirë ndaj meje, sepse kam pas një jetë relativisht të qetë, një jetë cila thjesht ka qenë rezultat pikrisht i ëndrrës time, që të merrem me libra, me leximë, me studime. Ashtu që e para është ajo. Pastaj po tham, kam pas edhe në familje një fatmirë, sepse vllai im ka qenë arsimtar i letërsisë dhe gjuhës shqipe, dhe si fëmijë kemi pas në shtëpi një bibliotekë goxha të pasur, kështu që kontaktet e mia me librat kanë qenë shumë herët. Përkundër angazhimeve të shumta që keni pas, si keni mujtë me menaxhu kohën për lexim? Po, koha ka vlerë të jashtëzakonshme. Unë gjithmonë krijoj një agendë sa më strikte për mënyrën se si duhet të harxhoj kohën. E kam kohën e caktuar kur mbaj leksionet në universitet, e kam kohën e caktuar kur fal namazin, e kam kohën e caktuar kur kam takime me njerëz. Për shembull, mund të jetë për kurrëshën e publikut, po unë takime me njerëz, me miq, me koleg, realizoj vetëm mes orës 11 edhe 12 e gjys, por jo pas dite, asnjëherë nuk dal, sepse pas diteve zakonisht koncentrohem në lexim ose edhe në shkrimin e librave të mi, pra krejt kohën përpiqem ta fos mërëna një orari në cilin duhet të kem kohë edhe për sferën profesionale për studentet, edhe për atë familjare, edhe për adhurimin ndaj Zotit, po natyrisht edhe për leximin e librave ose për shkrimin e librave të mi, sepse jam edhe autor. Përvojat që marrim nga leximi, për shembull nga letërsia, fatet e njerëzve, situatat e ndryshme jetësore, ndonjëherë mund të na ndihmojnë që të marrim një vendim. Ato janë përvoja të sublimuara të shkrimtarëve, dietarëve të ndryshëm, po ashtu leximi i librave shkencor na ndihmon që të kemi një njohje edhe empirike për problemet e shoqërisë, për ligjet e ekzistencës e kështu me radhë. Prandaj për te njohjes intuitive, cilën e kemi të programuar, fal, si më thonë, si dhurat nga Zoti, kjo njohja tjetër është njohja shkencore, njohja artistike, që vjen kryesisht dhe përthuj se ekskluzivisht nga leximi dhe nga studimi. Ne kur lexojmë shpeshherë hasim në probleme se nuk mund ta kuptojmë tekstin apo nuk mund të përqendrohemi. Si mendoni se është zgjidhja për këtë gjë? Zgjidhja është në momentin që ke kalu një pasus ose një faqe dhe e vërin se nuk ke kuptu se s'ke qenë mjaftueshëm i koncentruar, do të kthehesh në fillim. Mënyra e leximit vetëm sa për të lexuar është një farë mënyrë me mashtru veten që ke lexuar. Nëse nuk kemi kuptuar saktësisht, nëse nuk e kuptojmë koherencen e shpjegimeve dhe nëse nuk arrim të krijojmë një distancë kritike ndaj asaj që lexojmë, pra gjatë procesit leximit kuptojmë ajo që po lexojmë a është e vërtetë apo ka, si më thon, edhe gjëra që mund të mos jenë të vërteta, atëherë ai lexim është pothuajse i padobishëm. Pra kërkohet koncentrim maksimal dhe nona, ashtu që ka thënë edhe Zoti Xheleshanuhu, nona e mësimit është përsëritja. Shumë herë, për shembull, një tekst e kemi lexuar, kemi marrë impresionet lidhur me idejet kryesore, por për ta kuptuar tamam duhet të kthehemi ta lexojmë përsëri e përsëri e përsëri. Jo rastësisht Zoti në Kur'an ka aq shumë herë përsëritje të këshillave të urdhrave, sepse natyra e njeriu është harrestare dhe mënyra për ta luftuar harresën është përsëritja e gjërave. Sa të gjasni që për fund, a mund na jepni një mesazh për rinin, do të thotë se sa është i rëndësishëm leximi? Rinia, nëse duan të kenë vetë respekt, nëse duan një jetë me dinitet, nëse duan të realizojnë ëndrrat e veta për sukses, duhet të lexojnë, të studiojnë, sepse përndryshe kjo periudha e në cilën na jetojmë, që quhet periudha e hedonizmit, pra e idesë që të kënaqemi, është e rrezikshme, sepse është mashtruese. Njerëzit mendojnë se po kënaqen në një periudhë të shkurt kohore të jetës në rini, por pastaj do të vujnë tërë jetën, sepse do të jenë të pasuksesshëm, do të detyrohen të bëjnë punë të rënda, do të detyrohen të kenë vështirësi në jetë. Pra më mirë është derisa janë tri, që janë më të aftë edhe për të kuptuar që të koncentrohen në studim në lexim. Pastaj prej kësaj mund të fitoj një karrierë të dobishme, një karrierë të suksesshme, ajo ju siguron një jetë më të qetë, më të rahatshme, edhe në atë mënyrë jetojnë më lehtë. Pra më mirë është me hek pak në rini, duke studiu, duke
pas edhe vështirësi dhe pastaj të rjetën të kesh lehtësira, sesa ta krijosh iluzionin që ndërini po kënaqesh dhe pastaj të rjetën të vuash. Mirëqofshit. Zotëri, apo lexojnë të rritë sa duhet libra? Mirisht jo. Çfarë libra nëse ata blejnë, çfarë libra më shumë janë të interesuar? Po do të thotë letërsia mirëfillt jo, po blejnë kështi libra psikologjik, duke menduar se ata do ta ndihmojnë, do thotë. Libri artistik jo, më pak. Do thotë interesimi është shumë i ulët. Çka ish dosh na për me shty të rrit për me lexu? Çka ish dosh me bona? Po të duaj sigurisht do të bëj një reklamë më edhe, do të thonë të fillohet faktikisht prej shkollës fillore, sepse aty po nges në më leximi. Tani nuk është më e domosdoshme lektura shkollore, përpara ishte. Tash në çështë domon ai fëmiu dorë me lexu, lexon, jo në mos nuk lexon. Her pas her. Çfarë kohë lexoni më shumë gjatë ditës? Po kryesisht në mbrëmje, më marr parasysh që punojnë gjatë ditës, kështu që mbrëmja është pak më ideale me asnjë për lexim. A mendoni se ka mjaftuar shumë literaturë tek ne për lexim? Në aspektin e gjuhës shqipe realisht mungon literatura shumë, sidomos në aspektet profesionale. Mirë, po tash në kohën e globalizimit, interneti, me qenë se janë gjuhë angleze, është ndoshta pak më vështirë për një pjesë popullit, mirë po literaturë ka mjaft tash elektronike. Po sa i përket shqip, do të thotë, edhe nëse i marrim në aspekte profesionale, realisht ka mungesë të madhe të librave në profesione të ndryshme. A mendoni se ka pengesa gjatë leximit, për shembull, mos përqendrimi e këto tjera ato dhe çysh kishim shumë na me përmirësu këto? Por realisht gjatë leximit është e pamundshme mos me pas për mos ose shpërqendrim. Mirë, po varësisht edhe për interesit ose prej atraktivitetit të librit që e lexon, pastaj është edhe interesi për librin. Kur lexoni më shumë, gjatë ditës apo gjatë mbrëmjeve? Gjatë mbrëmjes. Çfarë lloje të librave lexoni më shumë? Po dram fantashkencë. Kanë erë thriller sigurt. Atëherë të ndëruar të leshikues, këto ishin intervistat e përgaditura nga kolegu Armende Murlau, ndërko ne do t'i komentojmë shkurtimisht to intervista edhe me Hoxhën Isramën. Hoxhë, intervista parë ndjekëm profesor Milazim Krasnicin përmendi një angazhim, një përkushtim të jashtëzakonshëm ndaj librit, thotë se madje nuk del jashtë orarit, pas dite e shfrytëzon gjithë kohën për lexim dhe jo për dalur, apo si bëjmë një pjesë e madhe e shoqërisë sonë. Mund të arrijet, ka vullnet hoz për të arritur kjo lloj përkushtimi ndaj librit? Unë fillimisht ju gëzova kësaj interviste, veçanërisht kur vjen nga një njeri i dëshmuar, domthonë si intelektual i këtij vendi, dhe në anën tjetër në shumë gjëra që i trajtuam ishin natyrës teorike, patjetër. Dhe tash më erdhi dëshmia praktike e një njeri me përvojë që besoj që përputheshin shumë informata që doktori i dha në raport me ato që ne kemi thënë. Edhe pse mbeten disa çështje që profesori ka përmendur që trajtojmë edhe në emisionet e ardhshme nga se ndërlidhen me trajtojmë më detajisht. Po, patjetër ndërlidhen me leximin, mirë po ajo që më bëri përshtypje është ndoshta në këtë shpejtësi me përmbledh 2-3 nga se thash do të zgjerojmë edhe në të ardhmen e emisionit ardhshëm inshallah. Fillimisht domthon edukata e leximit e filluar nga vegjëlia, dhe kjo është më rëndësi që na tham biblioteka shtëpiake ku fëmiu sheh, por jo vetëm si zbukurim dhe storin mor, por sheh prind duke lexuar, sheh do të thotë aktivitet leximit në familje, sheh që po i ndohet një pasuni e familjes librit, do të thotë është pjesë përbërëse e harxhimeve mujore. Që në atë kohë se kemi pas gjithë, ose profesori se ka pas, po këtë kohë është mundësia që të bëhet një aktivitet e tillë familjar. Gjithashtu të përpjekja për të kuptu dhe mos dorëzimi, dhe leximi më i thelluar, jo vetëm ai sipërfaqësor, jo sa për rekreacion, jo sa për arkëtim, jo sa për disponim, por lexim që nënkupton formimin, që nënkupton përmirësimin e vetvetes e kështu me radhë. Dhe kjo është padyshim përvojë që e sjell njerëz leximit. Nëse don me ndiku leximin e tij, duhet një lexim pak më kvalitativ. E si bëhet kjo? Un thash do ta trajtojmë inshallah në emisionet e ardhshme, dhe ajo që gjithashtu të bën përshtypje është se lufta ndaj shturjes morale dhe shfrenimit dhe humbjes së rolit të njëriut në tokë që Zoti i dha për me ndërtu tokën, jo me ndjek
knaci dhe epshe dhe joshet e ndryshme epsharake që përfundojnë fatkecisht me me një degradim të njeriut, rezistenca më e mirë që e bët do thot këti vërshimi kundër njeriut është përmes leximit. Patjetër. Leximi është një lloj imuniteti që njeriu e mbron nga gjitha këto virusa, e bën të aftë të jetë i integruar në shoqëri, por i pandikuar nga veset negative, e bën që ai të ndikon tek të tjerë pozitivisht. Dhe për ta pas këtë fuqi të ndikimit dhe të mbrojtjes dhe imunitetit, padyshim se kjo bëhet përmes leximit. Në këtë aspekt edhe profesori përmendi se faktori më i rëndësishëm mbetet libri. Andaj dhe i ndonë ko kur lexon libër, sa mbet i mbyllur në shtëpi, për të kuptuar se libri realisht nuk është thjesht një barë, por shok. Sikur që rrin me diken pas dite, dikush rrin në kafe, dikush rrin në piknik, dikush në peshkim, dikush shok e ka librin. Patjetër. Atëherë Hoxha, këto ishin disa nga përvojat e qytetarëve me librin. Ne do të bëjmë një shkputje të shkurtër për t'u rikthyer pastaj edhe me pyetjet e shikuesve, eventualisht edhe me përvojat e tyre lidhur me librin dhe leximin. Atëherë të ndruat e shikuesve, ndrojmë ne do të kthehemi pas pak çastësh me pyetjet dhe telefonatat tuaja. Atëherë të dashur teleshikues, rikthehemi në studio me pjesën e dytë të këtij emisioni, në pjesën në të cilën ne hapim komunikimin me ju përmes numrit të telefonit i cili do të shfaqet poshtë ekraneve tuaja televizive. Nga regjia më bëjmë dije se kemi telefonatën e parë për emisionin e sonëm, të cilën do ta mirëpresim. Alo, mirëmbrëma. Po, urdhroni. Mirëmbrëma, selam aleikum. Aleikum selam. Desa një pyetje huaqe se jam të lezuri liber forësa dërdijes. Sa mërë në diku kjo kështu, i ko disa thoni, disa më karon duer kështu, e desa me marrë me dimin e huaqes. Në regull, falinderit për telefonatën tuaj. Tër, hoqë, një shikua se kërkon një këshil. Pa dyshim se kohet fundi janë shfaq librat ndryshme që demonstrojnë njësa aftësit ndryshme që njeriu të shfrytëzon kapacitetin e tij, qoftë të vedijes apo dhe të ndërdijes. Dhe ka shumë libra që flasin për ndërdijen si një forcë e pashizuar njëriut, por me ndikim të madhë edhe në vedijen e ti. Dhe libra të kësa natyre ka të ndryshme, do të të me qasje pozitive dhe dobishme, po ka dhe që te kalojnë, si në pas bindjeve të mija, te kalojnë, dhe më thonë, atë vijin e të mundshmës, ose asaj që ndoshta njëriut realisht mundet me konë, ose me përfitu për isaj. Domthon ka një stërmadhim të ndërdijes ndikimit apo sa që njerëz kanë bërë edhe një lloj ka qenë më njohur më herët si një lloj NLP, një lloj neurolinguistik, një lloj domthon program neurolinguistik për ta programuar vetëm pi fillimet nga ndërdija e njeriu nga jashtë, ku kanë pas bindjen se me disa teknika caktuara dhe disa frymëzime që njëri bën vetes tij mundet me i bë përmirësime të mbrana në vetvete që realisht kanë pësuar defekte gjatë zhvillimit të tij, qoftë fëmijë, qoftë domethënë në faza të caktuara të jetës. Kjo është një formë që realisht ka të primën të dhe jo rrëdhër bie në desh edhe me parimet fetare. A dhe duhet thëmë që ka nga kjo dhe ka nga ajo. Libe që po e lezën nuk po e di realisht i autorit kush është dhe që ka fletën të. Mirë po, dhe më thonë, me u informu njëri për nënvedin e ti dhe për rëndësin e kësoj nënvedin se që ka po regjizron të dhe se është një forë që ndikon të armën, nuk ka diqka të keqen të. Andaj, diqka që shen, për shamu të pa zakonëshme, diqka që shen që nuk është në përputin me bindit e tua, mirë me u konsumën një profesionist, tash vazhdin nga qëfar natyra është dilema, nëso fetare me hoqë, nëso është e për shembull natyrës së medikamenteve tjetër. Mirë, po duhet pas kujdes thash se librat e kësaj natyre janë domthonë të shumëllojshme dhe disa kanë dobi dhe përfitim, po ka edhe nga ato që mundet njerit me e dëmtu, që për shkak të nivelit të njerëzit se nuk mund t'i kap, po që për shkak ndoshta të informatorëve që kanë në librat e tilla. Qartë. Vazdojmë me një tjetër telefonat. Alo, më ndrama. Nuk kemi telefonat për momentin, do të lexojmë një nga pyetjet që kanë arritur përmes mesazheve. Thotë një shikues,
kam një djalë 10 vjeçar dhe tjetri 7 vjeç. Ata falin namazin, mirë po, unë ju them nga njerëzit të falin vetëm farzin, sepse friksohem se mos lodhen shumë dhe e lën pastaj komplet namazin. Veproj mirë kështu? 10 dhe 7 vjeç. Po. Po, më ne që kjo 10 vjeç, domthonë nuk rrezikohet me ulos, tash në një fazë ku ai dash përgatitet, mund ta çdo vetë veç mund të hyn në fazën e adoleshencës, pubertetit, ku tash më di bot obligim namazi. Nëse është vajzë, 12 vjetë, 13 mund t'jenë në moshën madhore, po edhe moshë mund t'jetë në këtë moshë. Andaj më u pregadit fëmija në këtë moshë që t'jetë i gatshëm i falë dhe sunetit e kështë më ratë, nuk është diçka e keqe. Po edhe kjo 7 veqarë nuk këndu një ngarkesë, sunetit nuk janë gjata, nuk duhet me insistu në sunetit që ajë t'i kupton si farze. Pasë e me dhe t'i bëhet ngarkesë. Por ti kupton si plotësuese, si përgatitje për farzin, do thotë që ti sqarohet qartë as pozicioni i suneteve ku ai edukohet në dashurinë ndaj sunetit dhe me qef i falë se i ka falë pejgamberin e sëm, mëna që kjo mund të ndikojë në disponimin e tij dhe në vullnetin e tij për tu u falë edhe do thotë duke përfshirë këtë falë thash edhe çështën e suneteve. Po. Në sart, shohim nëse kemi tjetër telefonat në pritje. Alo. Jo, do të lexojmë një tjetër pyetje, thot një shikues, si të kompenzojnë namazet e humbura prej kur është dashur të falë namaz dhe si të veproj përveç pendimit dhe lënjes së mëkatit, me çfarë mund të fshi ato mëkate? E kaluara, dy pyetje, në fakt. E kaluara ku njëri nuk është falur, pa dyshim se janë grumbulluar shumë namaze. Dhe qasje e dietare për ballë personave të kësaj kategorie është e ndryshme, nuk ka mos pajtim. Mirë po, unë mendoj që nëse njërën e kushtëzojmë se nuk lirohet nga bara së kaluar, përveç duke kompenzuar, vështirë dikur se do të pendohet pastaj. Kjo është një lloj demotivimi dhe dekurajimi, jo inkurajim për të penduar. Nga se parë njëri për shumë nuk u falë 20 vite. 20 vite, sa namazë, me mire namazën atë. Nga vërtet. Dhe me thonë që tash të duhet me kompenzu. Kur ki koha, ma duhet me falë ato, me thonë që kjo e ngarkesë. Dhe ato që njëri kalon, dhe mon, qëllimisht, problemi është kompenzohet nga se mund tjetë edhe një lej mirësie me pas mundësi me i kompenzohet ato për njërin. E për Zotë Gjellera to i ka kurzu me pendim. Dhe Zotë ja falë të kaluarën që aj me kusht në tardhën mos në praktisë më asë në mas. E kaluarë e ti është e kurzuar me cilësi dhe kualitet në të ardhën mësë ti. Dhe gjithashtot në këtë rast mirë në përmenë se me falë në file sa ma tepër. Nga se namaz në file, vëndetare, veçanë kujdesi për sunetin e namazit është plotësim ideal i namazit të braktisur në të kaluar. A mund të jetë një lloj kompenzimi edhe plotësimi i namazit? Po, kompenzimi nuk bëhet kokë për kokë të namazeve të obliguara, nga se kjo është e pamundshme, dhe është e vështirë dhe ngarkesë, mirë po nuk do të thotë edhe, do thotë injorim total, po thotë se s'ka ndodhur asgjë. Pendimi i sinqertë, kujdes për fardhët dhe shtimi në fileve. Në qartë, kemi tani një telefonat me pritje, do ta inkuadrojmë. Alo, mi mbrëma. Selam aleikum. Aleikum selam. Por, Drani, keni pyetje? Ju përshëndes juve dhe hoxhe. Faleminderit. Desa një pyetje rreth librit nga qësimi i shpirtit për zhjedhje lutje nga librit qelfat e gjeneteve dhe i ka deri të kreju i vjetë. Shkatun e për këtë liber, është i mirë se unë shumë e lezoj këtë liber dhe më karën shumë për shtypje, shumë jëmë vëllëzu me këtë liber. Kush është autor librit? Vëlla, botuosi nuk po të regon ndeshka veç për këthimin ndeshka e këtit librit të të lutin i Allah dhe jeni të bindur se ajdo t'ju përgjigjet prej imam Alijet a.s. që ka thënë, lutësi që nuk punon është si shigjetari që nuk ka hark. Është prej shëqatës Fladi. Në regull, falinderit për telefonatën tuaj. Tërhoj. Ta thëmë të drejten, këtë libër nuk po e di, përshka këse ka shumë njërë në gjurësime që janë botuar dhe nuk po këra mundësi me indikë gjitha, përshatisht se përket aspektit fetarë në më te, për jam dëmëhonë ndjeki ato që janë gjurë në arabe, originale, e nga njerë me iki disa shqipë, përse mëna me indikë vazhdimisht, por disa ikin... Ka tjetër është pa mundur të përshjen gjitha. Dhe përgjukuar për një liber, duhet me njofë të atë liber. Ato. Mund të kem parë në raft, mund të kem parë si liber, dikun, por nuk e kam lezuar pa. Dhe nuk e kam pasë në dorë, andaj nuk e di që farë thëmë për këtë liber, por mirë është me e marë libren dhe me dërgu të një hoqë të besushëm që ki afer dikun, mund është me kontaktu me te, mi e dhonë libren,
E hoxha shikon librin e tek thën, ti jap mendimin ti për të dhe pastaj vazhdo me tutje me këtë libër. Unë më pëlqen shumë kjo çësje, elhamdullah që shikuesit sonte janë me të vërtetë shumë interaktiv me temën që po flasim, kjo është e mirë, elhamdullah, dhe kjo është një pikuri kur ata synojnë me e verifiku librin sa është e mirë që po e lexojnë. Elhamdullah. Dhe më kësha pasif më ju ndihmu shumë këtë drejtim, por pra të së di, ju ndihmoj, pra të së nuk di, mëndaj që pa. Duhet me kërku zgjidhje edhe ma të tjeshme, mos me umjaftu me kaq, por gjithmonë kështu duhet me vepru. Zart. Me verifiku të njerët kompetent librin që po e lexon. Veçanërisht kur libri ka kësi lloj, do të thotë shoqërimin, sikurse tha, është ndëgjues, shikues e nderuar, e lexoj shumë, më mundu shumë, elhamdullah që paske përfituar prej tij shumë. Mirë po, për sa bëhet fjalë për lutje, ka libra të mira që kanë përmbledhur lutje të mira, por ka libra që flasin për lutjet, por kanë përmbledhur lutje që janë problematike. Do në formulimin e tyre nuk kanë fillimisht lutje të Kuranit, as lutje të pejgamberit alay sallam. Dhe kjo nuk është problemi vetëm, mund të ketë lutje të tjera të dietarës prish punë. Por nga njëherë ka lutje të formuluara nga njerëz që nuk e din kush kanë qenë. Dhe lutje të formuluara nga disa njerëz që ju thonë për shemb evlia ose njerëz me devotshëm, por që janë të kontestuar edhe ata si autoritet për përmbajtje e lutjes mund të jetë kontestuar. Andaj nuk është me lutje Allahu xhallahu ala me diçka që rresh në përmbajtje saj mund të ketë diçka që ti më shumë mund të merron gjuna se sa më fitu sh problem. Për këtë arsye kjo kategori librave ka nevojë për një do të thotë verifikim më të posaçëm, më të veçantë, jo ashtu të përgjithshëm. Gjasë kanë më lezuar gjitha lutjet, edhe më që këto bojnë, këto nuk bojnë, prandaj mirë është me të quaj librin të ndonjë hoqë, me verifikuar dhe pastaj me marr me përdorim të armën inshallah. Qart. Vazhdojmë me një tjetër telefonat që është në pritje. Alo, mi ndrama? Selam aleikum. Aleikum selam. Po, zrani. Sa do të bëni një pyetje hoqës, mu po lidhje me librin. Po. E di që libra është një gjë e shajt që duhet lexuar. Por shumicën e rrasë, apo kur nuk e më dëgjej për asë një shkrimtari, se ku është bazë, se si njeri të mësoj, të ledzoj. Por fjalla kështën. Na kemi fjallorin e gjuhën Shqipe, pa. I cili është të ribotu para 15 vite, para 7 viteve. E fakti është që terminologjitë moderne 2016, 2015, 2017 nuk kina të futur a farën ta. Unë besoj që fjallorët në përgjësi për teki, jenë materialin dërtimor se si të ndërtojt shpia. Apo tjeshtë kursi elementar se si të kuptohet një tim ku të mërit të rej njerë ju, është në bërë fjallorët. E preferenca i me kishë me qenë për këjt intelektualit e shtinit për Kosovës dhe Shqiptarit që fjallorët e shkujmë se një mi lojësish. Se për shabu njerë e shte nevoja me punu në automekanikë, e pa i ditë terminologjit e automekanikëve se me qëka kanë dëvojnë, me qëpa mjetët, pa isje, me qëpa pjesë dëturave, kështu njësë shkojnë pa kush partije profesionale. E në qëfë se kemë fjallorë të lëj-lëj, të dëmë thënë kjo është fjallorë si kurs për me fillu punën, për me fillu literaturën, me mësu shkencore, direkt në ta, atë njësë këtë jenë të mangët. Këtë përtuj se vledojnë libra universale të cilat tjallë për qërtarët e librarive, në qëfë se nuk i fjallorin që është si bazë për kur gjithlohet këtë një profesion me të ndërgjë më njëri shkollë pilore, fakultet, apo me profesion në biznis. Selam aleikum, aleikum selam, falënderit për telefonatën tuaj. Aleikum selam, aleikum aleikum, në falënderit këtë shkurs në të vërtet është një vërejtje me vend dhe është pa dyshim më te përse një sugjerim është kërkes serioze që edhe është profesionale pa. Që jo gjdo kosh mund të avrejnë këtë mangësi posa e ti që punën me fjallorë dhe e din rëndësin e fjallorëve. Dhe na e dim se libra që po flasën e zhut me lizu ato vinë dhe të shkurra nga një gjuhë e caktuar. Dhe gjuhë sa me e pasur që është aqë më të pasur do t'jene dhe librat, dhe aqë më të pasur do t'jene pas e njerëzit më shprej, dhe pas e do t'jene dhe më të ngritur, e kështë më ratë. Gjuha është, po mënej, e pa kontestushme në këtë drejtim. Ne kemi nevoj shumë, dhe endë sot të ne kontestohet, për shumë, fjallur gjuhësipe, është më te për ishkruar, si në bas dialektit tosk, me ndikim t'jugët, për shkak se është ku në diktaturin e caktuar, dhe është preashtuar dialekti gjek tërsesht, a ka nevoj për barë, në ne endë jemi në këtu dilemat e dialekteve, se si do tjetë verzioni më i mirë i fjallurë, po mëne që kjo përësi i këthejet, pa dyshim akademisë e shkencëve, ku ata e kam për obligim,
që të punojnë këtë drejtim dhe njerëzit të ashuajnë këtë korreshtje, po jo vetë korreshtje, po edhe këtë nevojë, padyshim, që të kemi të vërtet edhe ne fjalor të konsoliduar dhe përmbledhur, jo vetë gjithë përfshirës, por edhe pasaj edhe profesional. Ka, në kom pa, do në fjallorët shumë që ka të bëjmë me termë të huja, fjallorët që për shambull i sinonimeve, fjallorët i politike, fjallorët ekonomike, ka shumë, mirë po, pa dyshim se në këtë dretim, si kose në shumë dretime tjera, ka shumë që farë të punohet dhe të bëhet, dhe kjo është, elhamdulillah, një vedije që duhet në vë gjithë në levizje, do të thëtë për të kuptu se popli po kërkan, po a imin e ata që do t'japim atë që ata po e kërkojnë. E qartë. Shohim çfarë pyetje na sjell telefonuesi i radhës. Alo, më ndrama? Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Kam një pyetje për Ozën. Po, cila është pyetja juaj? I fali 5 vakte namaz. Po. Mos i ta kry, ata a brekën, ata bojna, që që vjen rovi, i fali o 2 rekat mos i si kry na file. A se vaka... Në rregull, e qartë pyetja juaj. Do të merrni shalom në politikë. Edhe një pyetje për abdes, ku të marrim abdes, që i dish me fshim në të shkirë, e nuk e fshim, të fej në mas e vapë. Edhe këta për bëj pyetje o gjithë, në qysh pasat. Po, qarta pyetje tuaja, falimderit. Atër hoqë, është të preferuar që të falim dy rekate namaz na file pas farzëve, vashësisht. Fillimisht pas farës sabat nuk bën me i falam. Ase kur falë namazi, farë i sabat, dhe më nuk ka namaz pasi deri sa të linë dilë mirë, të ngritët mirë, kur të lehot pasaj të falët namazi duha, namazi paradites. Gjithashtu mas namazi i këndis nuk banë mi falë dy reqate, përshka këse mas i këndis nuk ka namaz deri sa në vinë koha e akshamit. Kështu që në këto dy kura nuk banë me falë namaz dy reqate. Pas sabat dhe i këndis. Pas sabat dhe i këndis, po. Ndërsa... Pas drekës dhe akshamit dhe acis, ato i kanë sunet e veta. Drekëa i ka dy reqate, akshamit i ka dy reqate, dhe acis i ka dy reqate, pas e ka vitrin. Dhe mendoj që se përket sunetve pas namazën mjaftohet me këto që janë. Ndërso dënë pas e me falë na file, caktuara, her 2, her 4, kjo pas e është e hapër për te, pa u kufizu në numër të caktuar, nga se kjo pas e mund të jetë një tradit që mund të bie ndesh me atë që ka nëjme u legjitimu. Dhe nëse unë vazhdim të bëj një punë gjithmonë për shembull ditë gjumaj apo sadak. Pse ke caktuar gjumon? Po, a ka për shembull pse mos më hapitën për shembull. Ose veç i fal veç ka dy recate mazrike. Pse s'më fal katër për shembull? Po, kushtimisht po. Andaj mirë më ndryshu kët që nafilet jetë e përgjithshme, se ashtu e ka dhe natyrën. Mm-hmm. Është nafile e përgjithshme, se sunetet e rregullat namazve e kanë numrin e vet. S'ka aty as më shtuas më paku, e kanë numrin e rregullt vet. Ndërsa nafilet jashtë aksoj mund të jenë pastaj sa njerëz ka mundësi me fal. E këtu pastaj kiet parasysh disponimi. Pa. Her 2, her 4, nuk i falë kare heq, nga se nuk duhet me këtë si obligim e kështë më ratë. E qartë. Se i përket e pyetjes 2 që tha, pa, dhe, për abdes me fshi po. Duhet fshijet apo jo? A është më se vapt më së fshijet fare? Po, u misele me transmiton se i dërguari Alehi Sadusam nuk fshin të abdesin. Pa. Madje është përmend aty se ai shkon tek këtë ujë. Do thonte se kështu dalin mëkatet, domthon edhe shkunet njeriu nga mëkata sikurse bie uji nga gjymtyrë e trupit të tij. Dhe kanë disa aspekte mund me dhon me kuptu se është më e preferuar që mos fshihet abdesi, do që ai vetë të thahet, nga se sa të zgjat uji në trup dhe sa i pikon vet e ka një simbolik të shtyrës së mëkateve. Por kjo nuk duhet më nënkuptu se duhet më dëmtu sipas së kësaj. Por ndimret, njeriu mos më tha abdesin, ka mundësi më u dëmtu nga era, nga i ftofti, ose për shembull se do të thira caktuara. Po, duhet më fshija, jo më doni njëri për shembull një lagur e kështu me radhë. Pastaj disa njerëz e kanë pasur këtë mendje se si të pasën me të kundërtën, më bë më fshi, më gjuna më fshi. Shikoj si shkon kjo duke evolu pastaj. Jo s'bën, më kuptu kështu. Fshihen abdesin s'ka kurrë ai që fshin abdesin kurrë jo s'bën, mirë bën. Po. Po do më lën të veten të lagur disa të thash dhe janë mundësit për këtë, dhe janë rrethonat për këtë, nuk dëmtosh, atëra do mund këtë rast mund të themi se është më e preferuar me mbet i lagur disa thatë sa më fshi me peshira apo me çka do të qoftë ato që e thon abdesin e tij. Eksakt. Shohim nëse kemi tjetër telefonat në pritje. Alo, më ndrama? Selam aleikum, aleikum selam. Po, rani? Një bota dy pyetje për hoxhën. Po. Pyetja parë është, nëse kish mujt hoxha pak me bën një koment të shkurt,
për hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thotë tam Allah ja ka folin tam ato që ka ja thot mendja për dirisa nuk e veprojnë atë. E tash huq, këta hyn në gjykime të ndryshme që i mundet mi bash njëri për dikon për dirisa nuk i thot ose nuk i vepron apo vetëm shqyqje të ndryshme. Edhe pyetja dytë është diku në kom lexuar një libër që Ibn Uthejmin i thot për çështjen e bankave islame që funksionojnë sot, që është një farloj, që është me thonë, e bën një farloj ndalese për shkak se është një farloj mashtrimi që bëhet në Allahun. Të mund që nuk e blinë direkt, po të mund që banka e blinë shtepin banesën ose qatëmjetin që të me blinë personi, edhe pa mandeja shetë personit me një shvim më të mahalë. Ta është ato hoqja indërum të mund i binu të emini, thot që kjo nuk kondërmend me blinë, për kjo që ka firmen e vetë. Po kjo e blinë, dhe mund vesh për këshitë. Ta është disa me ditë që qarë qëllë është mendimi i djetarëve djetër në lidhe me këtë punë, Allah ju rujtë. Amin e dhe qarta ishën pyetjet, falinderit, aleikum salam. Tërhoz, hadithi për ato që e thot po, mendja, por nuk kjo, e shqipta me bërë. Kjo këtë bëj me ato që silin mendin e njëriut, po. Por që njëriu me forcën e besimit e ndalon vete mos me vepru. Po. Nuk mirët për këtë. Për shambull, njëriut nga njëriu nga smonë nga zilija. Nuk mund me ndalë. Por nuk vëpron në bazë saj, nuk i njëri në hakë, nuk i bën pa drejt, nuk flet keq për te, si pasoj, nuk vëpron në bazë zis, nuk mirët parasysh për këtë ngacmim të brendshëm që e ka. Pas e mund të shkojnë menja për këtë gjithë ka, pa i e urren këtë mendim, e stopon vetë në ti. Për kundra zi, a i për këtë shpërblejet nga se po frenan, do të forcë e frenimit të ka është me forcë e ndikimit të mendimit të caktuar. Mirë po, në që fëse këtë mendim, shkon duku përpunu, dhe kalen tash në planifikim, në strategji, dhe për mundësin e duhur, atëre, domethënë ajo që ndalen nga zbatimi nuk është frenimi, por janë rrethonat e ka gjuna këtë mendim apo. Edhe pse nuk e ka zbatuar. Nga sa e ka pas njët me bukë këtë punë, ka kalu tash nga po, ka kalu nga mendimi në planifikim dhe në qëllim. Dhe evoluimi i këtij mendimi tash në këto faza para veprës, padyshim se llogaritet mëkat. Ama derisa është në fazë veç sillet në mendje, si mendim ose si lloj cytje, por ai frenon veten dhe urrën, dhe nuk don me vrunë në bazë asaj, duke ndal veten e tij, padyshim se kjo nuk ka më katë. Pastor Hoxh shumë shikues të cilët kanë thënë se na vijnë mendime negative edhe për vetë Zotin dhe kanë frikë mos ta dalë nga feja. Po këto janë cytje. Momentin kur një për shembull thotë pe urrej këtu po tutna, kjo është hajtë më, kjo është ndikimi besimit, jo ndikimi mendimit. Gjithsesi po. Se ndikimi mendimit i të tillë e çendin mos besim. Patjetër. Por kur ai tash apo reagon me keqardhje, ndalë frenon atë. Frenon, kjo është padyshim shaj besimit të qartë, ka se besimi tash është përplas me këtë çytje dhe ka shkaktuar këtë keqardhje apo. Vërtet dhe mendimi i dietarit. Kjo është mendim, kjo është problem i gjatë. Padyshim se disa përvoja, sikur sa përvoja bankave islame, po. Kanë evoluu gjatë kohërave, apëtën. Nuk është si banka islame sot, si kurse ka qenë në kohën e Shehu Theminit, para shumë viteve, ose kur ka folë para dekadave për këtë qështje, për shumë në Shehu Theminit, nëse djetarët e tjerë. Ka dhe qëra caktura që djetarët e hershëm kanë folë me njëllin rezerve, jo qëndrimi, po me rezerve, ka se ka qenë një përvoj e rej, nuk ditë ende si do zhvillohet, dhe që mos të hapin dyert, njerëzë ende pa u qartësuar fotografia kanë marr pak qendër të rezervuar. E pastaj dietarët e mbashëm kanë shku duke e relaksuar qendrimin se është bërë më së qartë dhe është vërtetuar ndikimi dhe dobia e projekteve të tilla. Prandaj edhe sot dallon qendrimi dietarë bashkëkohor nga ata të mëhershëm lidhje me pyetjen që e përmendi vllau jon që domthon telefonoi. Dyta që më përmend nuk janë të gjithë ato që quhen banka islame të njëjta. Don varësisht nga standardet, nga komisionet që i kanë brenda edhe e marrin edhe vlerësimin. Nga se ka banka të tilla për shembull që e kanë marrë emrin islame ose në kuadrin aty kanë branzhe, kanë domos sektore që janë islame, mirë po nuk kanë komisione dietarësh që verifikojnë se veprimet e tilla janë islame apo nuk janë islame. Kjo e ka emërtimin. Për dyshe, nuk mundet në punë si bankës ose eksperti ekonomik me vlerësu sa është kjo islame apo nuk është kjo islame. Për të arsye dietare thonë për shkak se për të licencuar një bankë, a punon si mbas të ndonjë islame apo jo, duhet fillimisht të jetë
në kuadër të, të saj, të themelizur të saj, pa. Ose të atyne që ndikojnë vendimarje, një komision, jo një dietar, po një komision dietar, ekspertësh të ekonomisë islame, që ta vlerësojnë pasaj se veprimet e tilla janë islame, po nuk janë islame. E këtu ka lloj-lloj, pa nuk mundim me mënyrë që nim të përgjithshëm se bankat islame për shkakun nuk janë ose janë. Po varësisht nga banka, varësisht nga oferta, varësisht nga ajo që ofron, pastaj merr edhe mendimin e vet. Tërhoz negocisht kjo ishte telefonata dhe pyetjet e fundit për emisionin e sonte, duke falënderuar për kontributin tuaj në këtë emision. Faleminderit PTS për të takuar me ndërtarë për shkak. Atëherë të nderuar televizionistë, kjo ishte tema për përvojat në lexim bashkë me intervistat që patëm në pjesën e parë të emisionit. Inshallah do të flasim edhe emisionin e ardhshëm për përvojat me leximin. Deri atëherë, selam aleikum dhe mirpafshim. Mm-hmm.